Pafundësia më ka dërguar më larg se sa një lutje. O vëllezër të dashur e të droguar, a ka diçka tjetër përveç dritës së kuqe? Zoti më ka bekuar me një dashuri të filtruar. Çka shkruaj e kam jetuar në tokën e keq trajtuar. Absurdi më ka fundosur në ujërat e misterit. Liroj çka është ndaluar në qiellin blu, para terit. Kam shkundur jetën tënde me rufe dhe bubullim. Pasioni më dridhet në dhëmb, si një ylber plot vezullim. Ku dëshiron që të zbres më i lehtë se oksigjeni? Me këto ndjenja po vdes, pa pi ujin e edenit. Më elmuese se gjarpri, më e dashuruar se luftëtari, atja nisim më së mbari, se po na qesh edhe magari. Pafundësia më ka dërguar më larg se sa një lutje. O vëllezër të dashur dhe të droguar, a ka diçka tjetër përveç dritës së kuqe? Është një prej 100 teksteve dhe poezive të autorit Skënder Sherifi, Love Songs 2. Një rrjedhë kronologjike e librit të parë Love Song 1, për cilin autori vjen nga Brukseli për t'ia bërë dhurat miqve të tij në Shqipëri. Dhurat kujt? Kompozitorëve, këngëtarëve, për të zgjedhur tekste fantastike, poezi fantastike, në mënyrë që ato të adaptohen lehtësisht në këngët tona, për të kultivuar, për të modernizuar, për të edukuar kulturën tonë muzikore. Do doja që ta falenderoja zotin Skënder, mirë se erdhët në studion tonë. Faleminderit Niki, edhe unë e gëzohem si jam me ju këtu për ta prezantuar këtë vepër në Love Songs 2, me shpresë që ta pasurojmë thesarin e këngës të muzikës shqiptare, me shpresë që niveli i repertorit të këngëve shqiptare tjetë baraz me Bob Dylanin, Leonard Cohenin, Brelin, Ferren, autorët e konsoliduar të këngës franceze apo anglosaksone, që teksti ta ketë një bazament edhe një prioritet e mos vinë në rangun e fundit. Qartë, pretendimi juaj në fakt është për t'u admiruar, sepse në përgjithësi autorët shkruajnë librat, derdhin poezitë e tyre, mendimet e tyre, shpirtin e tyre artistik, e promovojnë këto dhe e shesin. Pra ju vini me një lloj tjetër pretendimi, me një lloj tjetër ambicie, si gjithmonë i lidhur me atë dashurinë që keni për shqiptarinë. Se kam ardhur shpeshherë Niki me libra me poezi, në Shqipëri apo edhe në Kosovë, po ishin poezi letrare me lexuar, si që lezojmë Aragonin, Migjenin, Lasgushin, Victor Hugon, poet, Baudelairein. Po kësaj rrallë me këto dy vepra, Love Songs 1 e 2, i pra që në titull dhe në kopertin janë të dedikuara për t'u kthyer në këngë. Po, për mua po, bile e thot vetë titull, Love Songs, gjithkush e kupton si është këngë dashurie. Po, dedikuar dashurisë. Do me thonë, erdha me atë idenë, i thash veti, qa mund t'i sjell komit shqiptar si bashkavetar me atë edukatën e me atë frymen e dashurisë nga origjinë, dashuria nga i komit nga i origjinë, e thash veti, ti propozoj këto 200 tekste edhe ti lan këtu në Shqipëri, në Kosovë, me shpresë që mund t'a interesojnë dikon për t'i muzikalizuar e interpretuar, me një ambisje të madhe, e jo vetëm konsum të rastit, fast food, plazha, dasma, se une nuk e konsideroj si artë atë punë, ajo është vetëm e kaluar kohën. Duke ju referuar dhe duke i dedikuar këto poezi pikërisht për muzikën shqiptare. E ndiqni atë dhe sa po e përmendët fast food, hamburge, plazhi, në këto nivel është muzika shqiptare sipas jush, ju e ndiqni tekstin muzikën e saj? Unë e kom pyet veten Niki me sinqeritet, se mundem edhe me gabue, nuk do mend, edhe nuk është e thonë unë që tjerë të mendojnë si une, pavarësisht, po une me eksperiencën time, po veqe 32 vite në Shqipëria, njën vit kështu. Edhe e kom pyet veten, çuditërisht i kom thonë veti, për 30 vite në Shqipëri, tonë që kom një gjuhë në për kanalet muzikore këto, a kom majt mend dishka, si me thonë, në ka gel dishka në memorje, absolutisht asgjë. Nuk jom në gjendje me ta citua një këngë, si më ka prek, më ka rqef,
kurse mund t'i citoj 50 këngë franceze si më kanë emocionu, i kom majt mend, më kanë prek shpirtnisht, ose anglosaksone, më thonë filon këngë, apo kupto. Dhe sigurisht që po bëhet fjalë për dy kultura krejtësisht ka të kundërta, franceze dhe shqiptare. Franca, kultura franceze muzikore sigurisht që ka tekstin prioritet dhe më pas vinë elementet e tjerë që strukturohet një këngë, ndërsa ndoshta ne nuk kemi këtë prioritet. Si tekstin, apo ndoshta me videoklipin. Po pikrisht Niki thash, pse mos ta tentojmë? Absolutisht, e drejtë. Pse mos ta provojmë? Sepse me të vërtetë te na teksti nuk ka prioritet. Ka prioritet ambienti, muzika, ana komerciale a funksionon, a nuk funksionon. Po ka momente që artisti do të me thonë vetes, okej, po i harroj ato anë komerciale, qefet, kalimin e kohës, plazhat, diskotekat, martesat, dasmat e këto, po provoj diçka me një ambicion artistik. Pra, ka ardhur koha që ne ta dëgjojmë këngën, jo vetëm ta shohim. Presupozojmë një këngë, po në pikturën njësoj, je Picasso, je Van Gogh, i thua, okej, po ve me botën time të Van Goghit, Picassos, të Kandinskit, Klejt, po vi me filmin tim, Fellini, Antonioni, Godard, edhe pe propozoj botën time kinematografike. Bob Dylani vjen me botën e tij, Bob Dylanit me tekstet e tij. Dakor, ata ai shkruajnë vetë, i këndojnë, por... E thon veti, po pse nuk vjen i shqiptar i Shqipërisë e i Kosovës, me thonë, kjo është bota ime muzikore. Po, edhe ne patjetër që kemi tekstues, kompozitor dhe këngëtar që i realizojnë vetë këngë dhe janë patjetër vlerë e Albumi 1, albumi 2, albumi 3, kanë një vepër. Vepra don kohë, vepra don ambicion, vepra nuk bëhet si me kanë duke shitur një hamburger, një fast food. Nuk është ajo vepër. Vepra don repertor, don diskografi, don koncerte me një publik si të njek ty. Publiki Bruce Springsteenit, shko me njek Bruce Springsteenin. Publiki Rolling Stonesave, shko të Rolling Stonesat. Se është një besnikri me artistin edhe me publikin. Pra, ju vetë, si autor, tekst shkrues, ose cili është ai artist që ju ka bërë më shumë përshtypje, që e afrohet tekstit tënd, por që ka tekst të bukur. Po ka shumë artista, por edhe dikë tjetër që ndoshta duhet të punojë më shumë ose nuk e ka tekstin siç duhet në kulturën muzikore. Po për shembull, me i pyet shqiptarët, me thonë, mund të ma citoni një këngë angleze, franceze, si ju ka prek ju, për shembull ty, Niki, me thonë, mund e citon ti një këngë franceze apo anglofone, si të ka prek ty shpirtnisht. Do më thush, po, më ka prek filon këngë Edith Piafit, La Vie en Rose, më ka prek Enrico Maciasi, Charles Aznavouri, më ka prek filon këngë Bob Dylanit. Në më thonë, spontanisht të vjen në ajo këngë si referencë jote personale. E tani unë e duhe si edhe në botën shqiptare të në vinë disa këngë referenciale që i thonë veti këto janë këngë të pavdekshme, metën repertorin e kujtesës kolektive shqiptare. Për këtë arsye i propozova këto 200 tekste, me këto 2 libra. Ka qënë është apo presim të jetë? A keni ju dikë që ju ka mbetur nga Shqipëria, një këngëtar? Une nuk kam majtë men askon, sinqerisht nuk e majtë men. Nuk ka mbetur as një këngëtar? Jo, as i këngë nuk më ka mbetur në kujtesë për botës shqiptare, fatkeqësisht. Jo. Mendoni se do të adaptojnë lirshëm tekstet në muzikë? Vetëm kanë qenë momente arktuse të momentit, po direkt i ke harruë. Qysh i harron këto hitet amerikane dance floor, muzikat e diskotekave, janë super të lezetshme për atë moment, se janë ritmike, pulsionale, shtin me valzu, knaqesh, po masana e harron, me të thonë, qa keni gjuhë para 5 ditë, si dhe ke titulli artisti, nuk mund e thuë. Keni takuar këtë periudhë që jeni në Shqipëri, këto ditë, dikë, një kompozitor, një këngëtar, që ja keni sugjeruar sa afërmi? I kom kontaktu 2-3 kompozitor me idenë me i taku, me ja ofru librin, me ju thonë
Jo kom ofruar dhe librin e parë. I kom pas takuar 5 kompozitorë vjetë me këtë Si kanë reaguar ato? Si kanë reaguar ndaj tekstit poezisë Po tuaj? deri tash si s'kan reaguar, se s'kan bërë as i propozim konkret. Nuk është realizuar E ndonjë ka këngë. kaluar një vjet. E tash që vi me volumin e dytë, do t'i takoj edhe i herë, do t'ju thom edhe 100 tekste suplementare i keni. Tani, o puna juj, mësane a ju flet, a doni me i adaptu, a s'doni. Unë ja u kom propozu e i kom lanë këtu në atë vend tim, kaq. Misioni im është me i lanë tekstet, i thom vetin nga njëherë, tekstet flasin për dashuri, flasin për romantizëm. Ato doja të pyesja që kanë tematik dashurin vetëm tekstet? Dashuria është universale, si në Kinë, si këtu, si në Afrikë, si në Marok, si në Shqipëri, si në Senegal. Dashuri en dashuri, pasioni en pasion, emocioni en emocion, romantizmi en romantizm. Këtu vetëm mungon një interpret, një piano, një saksofon, një violin, një gitar, edhe një kënu. E nuk e kuptoj pse nuk nëziten me i kënu, kur i kanë tekstet super të konsolidume. Do të nga që janë shumë të thella, poezit tuaj, shumë romantike, sentimentale, tekstet ka të tilla pa fund, balada, muzikore. Gjithkush e kupton si flet për dashuri, ti e ke lezuar të vetë tekstet. Po, me thënë drejtën doja të zgjidhja një për të lezuar dhe arrita deri numrit 80 që kam lexuar. Ishin shumë të bukura, padyshim, por duket se kur kanë një botë shumë më të lartë kulturore. Po pse mos me stimulu Po ndoshta ato do populli. Publikin. Nuk e do ndoshta vetë publiku për Po me i provu, e me ja Patjetër, për këtë jemi këtu, zoti Skënder, që ne ta provojmë të sjellim një kulturë moderne. Ndoshta populli thotë, "Ua, më ka pëlqyer kjo këngë me këtë tekst fantastik." Ku e dim na po e provu? Nuk e dim. Se na nisem nga ideja, sidomos këtu në Kosovë është nga njëherë tragjik, nisen artistat nga ideja se ky popull është bazik. Edhe nuk e ka kapacitetin me një gjuhë diçka më të filtrume, më të rafinume, më elitare, se nuk e ka kapacitetin. Është gabim. Unë e mendoj se është gabim. Sepse me i propozua diçka të rafinume, jo mi binun që një pjesë e popullit, jo 100%, Rinia apo mosha mesatare më tepër do tjetë ajo që do ta përqafoj? Po besoj edhe trit, se janë romantik edhe trit, e përjetojnë dashurinë rinore, do më thonë janë në pasion, janë romantizm. Që balada, hip-hop, reperat e ndryshëm. Ky tekst që nga i prekshëm, figurat që nga në bukur, emocioni, edhe e ka kënu super bukur këtë tekst filani. Kur e një gjojmë Mick Jaggerin në kënon Angie, këngën e dashurisë, tje një gjonë, Roxanën e Stingut, Roxanne, e një gjonë, o teksti i dashurisë për Roxanën. E do më thonë, kjo është, do më thonë... Pjesë do më thonë gjithë rritës kronologike? Jo, absolutisht. Tekste banale, paktën këtu janë komplet të filtruar dhe janë të dedikuara fuqishëm dashurisë dhe çdo fenomen. Interesjon si me një gjuhë publike ndaj tekst, nëse do me i lezu i tekst, ja vlen. Patjetër, mund ta zgjidhni ju? Ju zgjidhe ti, se unë e hapi një faqe kot, një poezi si loto, e hapi i faqe, e thom lezu e filan tekst, po nuk kam në tekst preferuar. Nuk keni asnjë të preferuar që mund ta zgjidhni. Çdo tekst është i preferuar për një autor, nuk mund të zgjedhni si gishtat e duarve. Se mund të më repertori im, po, zgjidh dhe një si ju flet ju, po, e si ju pëlqe, si e një gjoj njerëzit muzikalitetin e fjallës. Qartë. Duke u shkrirë njëri me tjetrin, si në ëndrën e parë, nga hunët gjerën e estetin më preke për të qarë. I ngopur me dashuri do na vi një stuhi, diçka që na përpi, një stuhi, një lubi. Sa net kemi kaluar në hotelet e dynjas, a mendon për të fiksuar se të dua shumë o thëllans, me sangria në Spanjë të zhytur në një banjë, më duke zi një zanë pranë mullinve në Holland, para se të ndahemi, më jep puthjen e fundit, amanetin e faraunit, bananën e majmunit. Kush do e ringjall zjarin, epshin e mbrëm të djallit, memorien e çakallit, librin e të vdekurit dhe të gjallit? Oh, Gjen, sa shumë të dua. Në fushën e gjerë të shahut, të sjell ku askush nuk ka shkuar me mbretëreshën e sabahut. Trupat tanë kanë celebruar notat e dashurisë, sa herë parashikuar ngjarjet e ardhmërisë. Duke u shkrirë njëri me tjetrin si në ëndrën e parë,
nga hunët gjen estetin më preke për të qarë. Edhe me rim, që mund t'i shkoj një teksti edhe një muzikë edhe një kolone muzikore. Unë uroj dhe shpresoj që këngëtar, kompozitor, besoj të ti përqafojnë tekstet dhe ti kthehen kemi këngë. Unë ja u kam ofru, ata ti përqafojnë, ti muzikalizojnë, ti kënojnë, edhe të na kënaqin ne dhe publikin me diçka më të gritune, më të pasën, më elitare, e cila e krenon mas 20 vitesh thesarin e këngës shqiptare me një bazament pak më poetik, më të konsolidum, se nuk ka arsye me pas Italia autor, si Paolo Conte në si këta, me pas Franca autor, Anglia, Amerika, e mos me pas na. Pse? Absolutisht. Në ndërkohë 200 tekste, 200 poezi që ju ja dhuroni kompozitorëve dhe këngëtarëve shqiptar përmes 2 botimeve tuaj, Love Songs 1 dhe Love Songs 2, janë dhe 300 të tjera, pra janë 500 total që janë në gjuhën frënge, apo jo. Pra 500 të shkruara në frëngjisht që do t'i botoni në Francë, është në proces botimi libri, në total me 500 poezi. E ato do t'ja ofroj francezve. Pra 200 shqiptarve, 300 francezve. E keni bërë me ile pak. E kom bërë mix, Por pra janë të 500 në gjuhën frënge, është procesi botimi dhe libri për në Francë, në Paris. Ndërkohë, ka qenë vështirë për kthimi, pra shqipërimi më saktë, i një teksti një vargu në gjuhën frënge dhe në shqip. Nuk ka qatë letë, sepse e ke pa muzikalitetin aty në teksteve si lezove, edhe do një koncentrim maksimal për t'i adaptu, për t'a majt ritmin, muzikalitetin, imazhin, e tona këto duhet me i bashkue. Kjo si një kuzhinë poetike, duhet shumë ingrediente dhe me harmonizue. Atëre do të me pa, me thonë, ka një herë francez të kuptojnë këtë referencë, po shqiptarët nuk e kuptojnë. Do të pak me modifiku, me adhanat psikologjinë shqiptare. Do me thonë, duhet... Nuk o puna vete me përkthy teknikisht. Por e ti shqipërosh dhe ti përshtatësh me kulturën adaptuar shqiptare. E qartë. Përveç se gazetar në Shtypin Belg, në Radion Belge, pedagog, dhe të Skënder Sherifi në esencë, në thelbin e ti është një shpirt poetik. është poet dhe vazhdimisht ka botuar në Francë, Belgjik, në Shqipëri edhe në Kosovë, vazhdimisht sjell veprat e ti, duke përmendur edhe librin e fundit, Corona and Co. Në nëmor 2021. Ne kemi promovuar në Skype, ka përfunduar gjithë botimi, është pritur gjithë historiku i pandemisë. Historiku i pandemisë. Ju uroj shumë suksese, faleminderit që erdhët në studion tonë. Faleminderit Niki edhe përshëndetje spektatorëve të raportit. Faleminderit shumë.